Mafia shqiptare ne e nisëm ashtë në Shqipëri grupet kriminale janë mafia, por në fakt duke diskutuar dhe duke ardhur duke perifrazuar që të çon tek ajo që ne themi është mafia. Pse themi mafi, kthem diskutimit të Artanit. Ishte interesant pjesa që i pregu për krimin zgjedhor. Për ndërhyrjen. Bashkohem edhe me Kreshnikun që i bëri edhe ai një analizë për sa i përket këtij fenomeni, sepse gjithçka lind dhe vjen tek politika. Zona e Puljes është një terminal, po e quajmë, e cila shërben për këto kalimet, po themi të rrjeteve, të qarkullimit. Është këmba e urës. Këmba tjetër jemi ne, Ballkani, këmba... Janë disa që ne i quajmë korridore. Dhe këta korridore janë korridore ndërkombëtare, nuk janë korridore shqiptare, por janë korridore ndërkombëtare. Po të kthehemi shumë vite më parë, kur Shqipëria ishte vendi i gomonave. Si e gjende një kinez, vinte në aeroport, vinte një avion plot me kinez, merrnin makinën me furgona, shkonin në Vlorë, flinin një natë, i hypnin gomonën, gomonët ishin bërë si taksi, ajde se edhe një ka, edhe bëshë, edhe hypnin si taksi, zbriqin në zonën e Puljes. Në moment që zbriqin atje, i priqin makina tjera. Piles kam pas një rast një herë me një furgon, a i më tha e nisa me një furgon të dobët, tha me një italian, bleva një furgon 00, tha, sepse i paguaj është plot, tha, zbrezin, hypin, edhe i qëj dhe i shëtisë i kujqën në Roma, vëndë tjera. Pra ishte një livizje e lirë. Ta një kjo forma ka ndryshuar. Ka ndryshuar ta njënë më të sofistikuara. Për shumë nuk janë më gomones, ato bëjnë zhurmë, dalohen, i gjëmën më letë, dhe kanë filluar forma tjera. Kush janë forma tjera? Ja hynë për porte. Si hynë me ato ngarkesat e mëdhaja. Po, gjitha e ngarkes, gjitha e drogë, gjitha e sasi e madhe, a është për tregun shqiptar, po nuk është. Po përse shërben, po përdoren si laboratore, përgatiten, bëhen gati për të rikthyer përsëri në tregun evropian. Po pse në Shqipëri? Po, është pyetja tjetër. Po pra, sepse kosto më lirë se në Anvers dhe Rotterdam. Kosto një garanci më shumë. Nga gjitha përgjimet, nga gjitha përgjimet që kanë ndodhur nga sa i ka lëvër ditë bëj dy fishe në rrugës për të kapur tregu. E njohun atë, do flas me filanin apo jo? Pra flasin dhe përmendin në përgjime persona dhe personazhe. Kemi struktura poroze, kjo është. Vin tek politika. Jam dakord me atë që nuk e di Kreshniku kush e tha që kanë atë lloj euforie, pra këta që janë edhe merren me grupe, me aktivitete kriminale, këta nuk mund të paranojnë të jenë vartës. Këta duhet të jenë patjetër edhe drejtues. Dhe ishte ajo tendenca që në shumë bashki, tendenca ishin që shumë persona me precedent garuan për të qenë kryetar bashkish. Patjetër ishte një sukses. Ata pa dashur na bën një nderë, se duke dalë aty, mund fund na dha mundësinë që thoshim ja, këta dolën në krye.